mbi informacionet që i kemi. Se kemi Alilin këtu, se këshim diskutu prapë këtë temë, atë kohë këthejemi në mars këti viti, unë e kam pasën që atje në nohër nuk ka pas mërveshe, nuk mund qëtë mërveshe. Dhe si e tilë nuk është mërveshe. Jo pëse së shëndon shkru, për nëse hinë në mbërëndësi në saj e kuptën që aty ka një pajtim për me vazhdu me gjithë mërveshe. Në më dhonë nuk ka diçka konkrete që i dytëron paltë. Pajtim për mos pajtim? Mirë, edhe kështu me me qytë, po nuk ka diçka që dytëron paltë me implementu ose me shku drejtë asaj. Dhe rrjedhimisht, qytet vdekur ndaj të gjallë, tema ku ka mbetë në procesin e dialogut është aty, sepse janë ato çështje që kanë mbetë pa u përmbyllur në raport, edhe nga Serbia, por edhe nga Kosova, si detyrimi që janë marrë. Pra, na po flasim për një proces i cili është investuar kushtrim nga viti 2010 në masën dinamike në këtë rast. Do thotë është gati dialog bëjmë me Serbinë që 13 vite, kur ka filluar atëra 2011-ën, sidomos pas rezolutës që ka është aprovuar në Këshillin e Sigurisë. Dhe rrjedhimisht un pres që administrata Trump të përshpejtojë, dëgjojmë, nuk mund të dal jashtë binareve dhe të propozoj diçka tjetër pa vullnetin e palëve. Vullneti i dyja palëve dhe Prishtinës dhe Beogradit është të zgjidhet, po fas vullnetin thojza politik, që gjendet një zgjidhje mes dy palëve në këtë çështë edhe në fund të dilin nga një situatë që kemi hy moti. Por, e thashtë dhe njerë, administrata Trump nuk mund të propozoj diçka që mund tjetë krasimisht kunder interesëve që kanë dy palet në këtë rast. Nëse palet propozojnë diçka tjetër si zgjidhje për të përshpejtu zgjidhjen e këtij problemi, unë nuk e besoj që amerikanët mund të jenë kundër. Aja që unë e tham, ku dallon çësia ka të bëjë me ultimatumet që unë pres të bëj. Edhe këto ultimatume nuk është... Po ne, është ultimatum për ohër, apo ultimatum për përtej? Në ultimatum për proces kushtim. Në më thotë, dim në gjithë, edhe unë pajtona me krenarin. Procesi nuk mund të qëti mbyllu dherë sa Serbia nuk e nje, do thotë Kosovën. Ai Trumpi mund ta konsideroj, administrata Trump mund ta konsideroj si çështje të mbyllur, sepse kështu është mundu me qytë edhe marveshën e 4 shtatorit. Po. Me proklamu si çështje të mbyllur, por kjo nuk është realiteti. Unë vetëm po e sharoj këtë, po e them që do të jetë shumë sfiduese për secilin kryeministri tashëm të Kosovës, sepse ne po e marrim dyqysh blanko që jo s'po marr apo vetë vendosja u krye edhe tash po ballafaqohemi me gjithë na t'ialojmë qytetarë këtë punë me nën shkurt edhe në fund e kuptojmë unë po flas në parimin e përgjithshëm që secili kryeministër i arshëm që e merr pozicionin ka me pas mjaft sfiduese me çu përpara çështën e dialogut dhe çastin që do ta ketë administrata Trump, sepse do të jenë të pakompromis në agjendën e tyre, jo në agjendën e Kurtit, Bedrisë, Elomirit ose tjetrit. Pra është agjendën e tyre dhe jo agjendë jona, derisa ne jemi pajtuar me çën pjesë e një agjende që ndërmjetësohet me fuqisë që është Amerika, ti nuk i zgjidhe pas që më tregu pragmatik fleksibil që marr drejt përfundimit. Prandaj është shumë sfiduese për secilin që do ta ketë në dispozicion këtë punë. A mund shkohet për tej, shala? Gjosët janë shumë të mëdha. Dhe çka do të thotë për tej? Është